Bashkia e Korçës kalon në pronësi të saj disa ambiente që përdoren nga Universiteti Fanoli për të ndërtuar selinë e agjencisë së zhvillimit të rajoneve. Por ky vendim ka shkaktuar jo pak debate në mbledhjen e këshillit bashkiak mes të djathtëve dhe të majtëve. Edhe rektori i Universitetit Gjergj Mero e quajti antiligjor nismën e bashkisë. Është një vendimarrje e padrejtë në aspektin ligjor në radhë parë, sepse nuk është kompetencë e këshillit bashkiak që diskutojë për pronat e dikujt tjetër të universitetit. Universiteti këtë pronë ka marrë me vendim këshilli ministrash, e ka hipotekuar. Ka bërë një plan të zhvillimit dhe të rikonstruksionit të saj, të cilin e ka paraqitur në bashkiq para 2 vjetësh. Ndërsa kryebashkiaku Zoti Laç Filo tha se krijimi i agjencisë së zhvillimit të rajoneve në Korçë pritet të sjellë përfitime nga qyteti, ndaj për këtë sipas Filos u pa e arsyeshme përdorimi i ambienteve të universitetit. Qyteti do të ketë përfitime të shumëfishta nga ky projekt, duke filluar që nga përfitimi imediat i menjëhershëm që është krijimi i 20 vendeve të punës, fillimisht dhe perspektiva e shtimit këtyre vendeve deri në 100 apo 150 vende pune brenda 2 viteve të ardhshme në këtë institucion. Pas 3 orë debatesh, të djathtët braktisën mbledhjen duke akuzuar të majtët për votim të paligjshëm për shkak të mungesës së kvorumit. Në mbledhje u vure edhe mungesa e këshilltarëve të LSI-së.